Task Forca për zbatimin e ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit, gjatë dy ditëve të fundit ka gjobitur 9 subjekte të ndryshme me shumën e përgjithshme prej 2.9 milion lekë të reja. Ligja autorizon krijimin e ekipeve Task Force në përbërit të cilit janë punojës të Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor, të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, të Drejtorisë Rajonale Tatimore dhe të Policisë së Shtetit. Para pak ditësh, kontrollet filluan përgjatë lokaleve të shumta në shëtitoren bregdetare dhe në zonën e Currilave. Kontrollet kanë vijuar dhe krahas dy lokaleve që u gjobitën në ditën e parë të aksionit, numri i tyre tani ka shkuar në 11. Sipas burimeve nga Drejtoria e Policisë së Shtetit në qarkun e Durrësit, dy ditët e fundit janë kontrolluar lokalet e natës, ku më parë ishte vënë re shmangja nga detyrimet e ligjit që nuk lejon konsumin e duhanit në mjediset e mbyllura publike. Gjatë kontrolleve janë evidentuar shkelje të ndryshme të cilat janë bërë objekt i sanksioneve nga autoritetet shtetërore. Bëhet e ditur se në total, 9 subjekte të ndryshme janë gjobitur me shumën e përgjithshme prej 2.9 milion lekë të reja. Në bazë të ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit, konsumi i duhanit në mjediset publike të mbyllura është rrepësisht i ndaluar. Në rast të kundërt, subjekte tregtare bëhen objekt i sanksioneve që ligja parashikon, sanksione këto që mbërrin deri në 350.000 lekë të reja gjobë.